Kapanuni me bazë ushqimore për baktitin një efektiv i zjarfikës është djegur plotësisht. Ndodhë dhe kështu. Edhe pse shteta si Anton Gaci punon si zjarfikës, kapanuni në pronësitë e babait të tij, Tush Gaci, u përfshi nga flakët pas ditëve djeshme. Shefi ndërhyrjes së zjarfikësve në Shkodër Idvan Bushati thotë se zjarri është i qëllimshëm, ndërsa nuk përjashtohet mundësia se dikush ka dashur ta vërë në provë zjarfikësin Anton Gaci, se çfarë mund të bëj për të shpëtuar nga djegja pronën e tij. Baza ushqimore është djeg komplet. Prodhimi i një vitit të kësaj familje, aq më tepër na vjen keq se na kanë edhe kolektorin djalin e kësaj familje, por kaq ishin mundësit dhe kaq u vepru. Është efektiv zjarfik i bashkisë Vladajsit, por aktualisht operojnë në bashkinë Shkodër. Zjarri i qëllimshëm, se kapanon e ka kanë 1 milion totalisht, nuk ka furnizim energjie në kapanon, është pa energji elektrike, dhe momenti ku kanë zjarrin nuk kanë as i zoti shtëpisë dhe as i birri prezent në shtëpi, 90% është në gjerë i qëllimshëm. Po të njëjtën gjë ka ndodhur edhe para 3 vjetëve vëllezërit këtij personi, po me bazë ushqimore. Bushati shpreh se në këtë ndërhyrje për shuarjen e flagëve te ky kapanon, pati momente të vështira, por efektivët zjarfikës sipas tij kanë bërë maksimumin. Momente shumë vështira, është një kapanon me bazë ushqimore, është rreth 35 metra i gjatë me 6 metra i gjan, ka kanë plot i mushur me bazë ushqimore. Kapanoni ka kanë 1 milion gjithë drejtimet, energji nuk ka mën, fatmirësisht nuk ku përhap se ka 2 sala tjera, po kaq me gjatësi 2 krat, ishte shumë e vështirë se është edhe vetë terreni e mundësia e manovrimit. Ishte i mund të në ande se u bashkë përthimi në kra, dhe ishte mundësia më madhe për me operu në si zjarfikse. Tu u operu me 3 mjet e zjarfikse, me gjithë efektivin që kishim dispozicion me bashkisë Vladajsit. Ja rritëm me nalu dame tjera, është kapanoni i rritë duke fresku vazhdimisht me ujë, se i që rrezik edhe qaj me struktura e kësesht metalike, por fatmirësisht nuk ndodhi ajo. Mjetet dhe efektivet e repartit zjarfikës të Shkodrës kanë qëndruar për disa orë në fshatin Trushi Poshtëm për të mbajtur nën kontroll flakët, derisa zjarri është neutralizuar, ndërsa dëmi i shkaktuar në bazë ushqimore për familjen Gaci është i konsiderueshëm.